Socialistja Valentina Leskaj do të vazhdoj të jetë deputete, pasi si pas avokatit dhe mazhorancës, kontratat e lidhura me shtetin prej fëmijëve të saj madhor nuk përbëjnë shkelje të ligjit për parandalimin e konfliktit të interesave dhe as të kushtetutës. Është ndarë koncepti funksionit që ka deputeti me funksion me çdo lloj funksioni zyrtar. Opozita në Këshillin e Mandateve tha se nuk priste të surprizohej për të kundërtën nga kolegët e zonjës Leskaj, por ajo dha të gjithë argumentat se pse deputetës duhet t'i mbarojë mandati. Çelësi që përdori Arben Ristani është neni 28 i ligjit për parandalimin e konfliktit të interesave, i cili sipas tij, ndryshe nga çmendon avokati, e përfshin edhe deputetin në kufizimet e zyrtarëve që nuk duhet të përfitojnë nga fondet publike. Neni 21 paragrafi i parë nuk mund të merret dhe të interpretohet në mënyrë të shkputur. Në ligj i posaçëm për deputetin parashikon vetëm 3 kufizime në neni 28 dhe nuk mund të barazohet me asnjë zyrtar tjetër. Pikpamja ime ishte që duke qenë se ky nen referon tek kreu 3 seksioni 2, do të thotë që ndalimi është për të gjithë. Dhe po të vim ke kreu 3 seksioni 2, të gjitha ndalimet që ka 27-a për antarin e këshillit ministrave, janë pothuajse të njëjta me ndalimet që ka 28-a për deputetin. Por ndalimi 21-shit i përmbledh të gjithë bashkë. Dhe i lidh pastaj me nen 24 që thotë personat e lidhur me këta zyrtarë, pra qoftë fëmijët e kryeministrit, qoftë fëmijët e deputetit, qoftë fëmijët e kryetarit të bashkisë, nuk mund të përfitojnë nga fondet publike. Deputeti dhe antari i këshillit të ministrave në këtë rast, që ka rregullime të posaçme, ti do shkosh dhe do të agjesh konflikt në interes të rregullimeve të posaçme së pari. Për antarin e këshillit të ministrave, kemi në mënyrë të posaçme keni 27? Në këtë rast, ky antar i këshillit të ministrave barazohet me çdo zyrtar tjetër të administratës shtetërore, që mendoj. Sigurisht. Po nuk mund barazohet me deputetin. Logjika është për deputetin funksionon vetëm në 28, thonë juve. Për antarin e këshillit ministra nuk funksionon vetëm në 27. Jo, nuk ta thash këtë as pak, si? Nuk. Po s'mund barazohet deputeti. Ajo çfarë djemtë e zonjës Leskaj kanë bërë më një herë pas denoncimeve të Partisë Demokratike sipas zotit Ristani, është shitja e aksioneve të tyre tek ortakët e kompanive që kanë lidhur kontrata me shtetin. Mendon që ka kuptuar konfliktin dhe interesit dhe i ka shitur aksionet? Apo kështu si sillet zoti Ristani politika shqiptare dhe unë ndjenjë dhe prim do bëja do shisi aksionet do lia ortakët e mi të merreshin që të punonin. Për ta ditur ne të 139 deputetë të tjerë mund të marrë nga një copë kuru dhe nga 1.6 milion euro në ditë, se kjo nuk shkel kushtetutën. Në kryetari parlamentit që unë përfaqësoj me cilësinë e deputetit, jo në kryetarin pas prokurës si kam, nuk kam marrë asnjë copë kuru dhe... Mazhoranca në këshillin e mandateve vendosi që kërkesa të mos i shkoj gjykatës kushtetuese. Ne nuk ishim aty as për të mbrojtur zonjën Leskaj, as për të ndëshkuar atë, por ishim për të dhënë gjykimin tonë mbi kushtetueshmërinë e rastit. Ne si mazhorancë nuk mund të deformojmë qëndrimet tona kushtetuese për interesat politike të ditës. Në këtë shina pritet të debatohet dhe të vendoset edhe në seancë plenare, duke përsëritur nga pikpamja procedurale rastin e mandatit të Koço Kokdhimës, i cili u dërgua në kushtetuese nga grupi parlamentar demokrat, pasi mazhoranca refuzoi ta çonte si kërkesë të kuvendit për interpretim. Dhe parlamenti me shumicë të babzitur siç janë do të vazhdojë të mbajë të njëjtin qendrim, por unë besoj shumë që rruga e zgjidhjes do jetë ajo që kemi thënë, populli të kuptojë se çfarë po ndodh, se si po vjedhet pasuria e tij dhe të bashkangjitet me aksionin e opozitës për të përmbysur këtë nga pushteti. Faleminderit.